Zendeli, si të duk të penalti kjo, se ti shef boksi që e skuadra jote? Mu duk pa tjetër si penalti, unë jam dakord, ka rëshqit mbi top. Pra, ka rëshqit mbi topin, ja, si që ja tërësia Gjermane. Qka nuk kuptojsh që është po e prej komën e majtë kërse... Jo, e kultura, edukate. Si, më falë. Po e prej komën e majtë kërse Sulman në... Tani, më falë, t'ju bëj një pyetje të komplet. Ti edhe ti, Edi, ju mendojnë s'ka kontakt? Po kontakt ka... Po me kam me mëjë si që shkate. Që shpise fjallin, ka pas kontakt në zonë. Ka kontakt, po e kërta një zëndelodhe ti. Po që shimë për momentin. Tu ja pak disa informacione për Zendelin. Atër karriera e ti ka njësur që në moshë 11 vjeqare, kampioni Formulës 4, fituesi disa garave në Formula 3, garues vitin e fundin në Formula 2, një shqiptari Maqedonisë që jeton në Gjermani, dhe shqiptari i parë në fakt që shkon kaq lartë në gara të tila. Në ne jemi shumë të lumtur që e kemi këtu në studio sot. Mirë, Zendel, për para disa ditësh ke njoftuar se do t'i që dorë nga Formula 2 për shkak të sponsorizimit, pra të duhet mbështetje për të vazhduar ëndrën tënde, apo? Po, duhet mbështetje njërë financiarë, se kjo është një sport shumë i kushtushëm. Është sport elitar, ma jemi në maja të formulave. Edhe kemi pas vërshësi financiarë. Qa do të thotë, Lirim, mbështetje financiare për cilën do kishe nevojë ti tani për të kaluar nga kjo gjendje tek Formula 1? Qa do të thotë? Sa është kjo mbështetje financiare? Kaloj shpi Formula 2, Formula 1, është... Nuk është letë të bëjsh këtë hapin, është njëherë duhet të asigurojsh të garojsh me ekipat mira në Formula 2. Po. Të bish rezultatë, do me thonë, ekipat mira në top 3, ose të fitojsh edhe kampionatin Formula 2. Se edhe këtë vjetë kom pasu në kontakt me Akademia të Formula 1, shembull si Alpine, edhe kemi pas shansa në vitin e arshëm me bashkëpunu, në qofë se vazhdoj në Formula 2, po tash që u ka dash mu tërheq nga garimi, i hupe edhe kontaktet. Gjene, ti bëj një thirje se këtu duhet një sponsor, apo një këshu nga këto patron, nga këto të rëndësishmit? Ta janë të rëndësishëm që në të gjojmë sponsorës. Fajnë? Kur kam vlerë kaqë madhe, se kërë ka sezonin 1 milion e ca euro dhe 2 milion e ca. Sa është kjo shifër paka shumë, se po themi kështu të një? Kam diferenca shumë prej ekipit... Nga me ullët e me larta, sa është një gje ullët? 1.3 milion sezona. 1.3 milion. Një top ekip... Ne i minister i ka kolla. Ne i minister t'ja, 1.3 milion qënit. E da të përni mirë për Shqipërin basë kare. E disa është interesante, që neve jemi vëndi që vej më shumë gjoba për shpecit palejuar. Ne të mbledhim gjobat e të kryojmë sponsor. Manush. Sepse, për theme, një që njëri që kemi që është i lejuar, bëllet s'ka dhe një gjënë, kjo ka shpenzu familia dherë një farë pike. Qarte, edhe sportive. E kanë bështetë dhe njërës të tjerë, që t'ka dhe sponsori në kaskë, ku e ka të... Ajdinin. E ka me vete, në gjithë. Ajdinin, dhe të ashti a i ka nevojë për mbështetje. Tani që ka nevojë për mbështetje, a i dhjetë në dyshim, të vazhdoj gërën apo jo. Tani e pyta që për para emisionit, si ndodhë me aksidentet gjatë garës, duhet ruesh shumë, thot, sepse po bëra unë, thot, gabimin tim, unë e paguaj vetë në Formula 2. Qësa i 20.000, 30.000, 100.000, 200.000, i paguan vetë ky. Kurse ata që kanë para, janë, i bëjnë aksidente pa frikë, i bëjnë aventurë gjatë gara. Me që ti do rishë këtu dhe pjesën e dytë, ne do t'javim një sugjerim ty, gjatë gjikëzimi. Atlantik, po fastaj. Se me që të pagjesë. Do t'i gjem një zgjidhje djalit, sepse është në dilemën e karierës, e ka filluar që 5 vjetë, gjithëri sot, dhe është, a i ka pasion një sport që për tërës është sport elite. Tenisi dhe Formula 1 do dhënë, nuk është program shumë indjekur, po 3-4 njërës që njofin ke për të fa. Ku gjenë kolaj njërës që ty? Ku gjenë kolaj? Do me thënë, jetë një adres një gjithë që të kontaktoj. Makin. Manush, si që të kontaktu mu? Sponsora, më hëmë duke të shumë e pa drejta bëjtë pyetjen, por kam një kuriozitet. A është me favorizuar një gotë që pëlqenë shpejtësinë dhe makinat për të dalë një date me ty? Si sa një gotë që mund të besoj që gjithë gosa dyqish kanë pak ma frikë se... Unë janë frikacak, e? A i shpesa qikë në e? Mëri, odë, zemra ti e sponsor e po dejtë. Sponsor! Ti e sponsor! Ti e sponsor!
tani. Se këto mos u merr me gozat Tiranës. Mund të jetë dy Viola. Ai themi kanë. Edhe ku gjen ty, ku gjen ty njerëzit? Adresa jote. Adresa më kontaktu mua. E më kontaktu. Po më thjesht është Instagrami, Facebooki, Instagram jo. Aktiv. Atë Lirim Zendeli, ë? Po. Lirim Zendeli ke në Instagram, kush do të shkruaj ta pyesi ti bëj gjëra ja ku e keni. Kështu që masivisht nga Shqipëria dhe nga bota kemi një pilot të së nesërmes. Ka një pilot që arrin shpejtësi maksimale 330 km. Për sa sekonda? Shpjegoj vetë. Për sa sekonda e kap atë? Gjatë garës pas. Ka gjatë garës ke kulmi? Gjatë garës. Aha. Shpjegoj atë. Jo, shpejtësi maksimum e kemi 330, po është më interesant frenimi, shpejtësia në kthesa. Ata janë pak më fenomenal. Por është një proces shumë i gjatë me mri deri në Formula 2, kombinimi me investimet, me vendimet, në çfarë serie, në çfarë ekipe do garohesh, të mrish këtu është një proces. Unë vetëm një minutë shumë, kur nisen ata që përplasin, aty kanë gjithë qefin. Çfarë tifozi formulës quhen? Gjiron e fundit pastaj. Ja gjiron e fundit dhe ma thon. Ata shikon atë. Fitoi Filani. Ti desa ke qef përplasje ti tifozi i parave, sa ta paguaj para ti përplasje. Jem gjithë festa dhe kemi njerëz të flasin nga gjithë këtu. Do na thuash pak dhe kujt kujt dëshiron ti ngjash dhe të na shpjegosh pak më shumë dhe për Kokorën se asa e bukur që qen ka. Kokorën e kam si të dia diktuat Iron Man. Mhm. Vetëm se jam fan. Jeri u hekur. Po si pilot jam fan si Hamilton. Është po në foto ishte me Schumacher, me Michael Schumacher. U mërzite këtë vit që nuk fitoi. Një foto ishte që nuk isha unë, po një djali tjetër. A, se në Michael. Kam edhe unë një foto, jam pak ma i vogël me Schumacherin se u konë... A, këtu, si e ti këtu? Këtu, që nuk jam unë. Si këtu? Po, formës... A, duket nga sytë gjaka. Por, e kam edhe unë se u konë shefi ekipit ku kam garu në karting. Kam garu me djalin e vetë, Mik, 4 vit në karting. Edhe një vjet në Formula 4, jemi shumë njofshëm me familjen. Super, me në stakë që qëllu këshim një lojtarë në këshu pilot në proces, era parë. Kemi 20 vjetë tu, era parë që vjenë. Sa vjetë ke qëndi para 20 vjetës? Parë 20 vjetë. Parë 20 vjetë. Sa jetë anë i di? 22. 22 vjetë. Do të në 2 vjetë ke qëndi kur ne... Edhe unë. Ne vuanim tu, bashkë me Alesja Bane. Alesja me qënë një. Kosta! Tuaj.